Jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës, do të flasim sërish për 10 vjetorin e protestës me 4 të vrarë në bulevardin përpara kryeministrisë, sepse gazetari Sokol Balla solli në emisionin e tij Real Story dëshmi dhe faktet asaj që ndodhi në 21 janarin e vitit 2011. E ndër dëshmit ishte edhe ajo e Agron Malajt, ish komandant i grupit të zjarrit të Gardës së Republikës më 21 janar, i cili mbrëm foli për herë të parë, duke sjellë një tjetër këndvështrim të 21 janarit. Ai tregon momentet që nga hapja e portës së Hekurt në krah të kryeministrisë, urdhri për zjarr, abandonimi i pozicioneve nga një pjesë e forcave, zërat për një atentat të mundshëm ndaj kryeministrisë së kohës, Sali Berisha dhe tentativat për ta larguar nga Godina. Ndaj tani ju ftoj të ndiqni dëshminë e tij të plotë. Gjatë hapjes së portës, edhe porta në fakt ishte një gabim që në të vërtetë nuk u hap nga protestuesit në fillim fare. Porta u hap nga një fotograf i Gardës Republikës që doli të fotografojë veprimet dhe gjatë ngarkesës të madhe ngeli hapur pavarësisht se u shty pastaj nga protestuesit dhe u hap. Momentin e hapjes së portës hyn tek pjesa e parametrit të parë të sigurisë, që normalisht ne kishim 2-3 ne kishim 3 parametra, ishte porta, rreta me tel, teli me gjemba dhe bedana. Momentin që kaloi bedanën, pastaj hyje tek zona e rrezikshmërisë shumë madhe, por aty ka i diçka që ti je trupe specializuar dhe duhet ta presësh sipas agresivitetit. Pra nuk mund të presësh një turm pa armë, mund ta presësh me zjarr. Kështu që kjo është edhe në rastin kur hyri makina, që mund ishin të gjitha pjek gjithë kushtet e hapjes një zjarri, nuk mund të hapë zjarr. Pra do të them këtë që hapja e zjarrit është ka qenë dhe individuale për çdo kënd, sepse normalisht një instruktazh që ne u bëm efektiv edhe atë ditë në orën 8 mëngjesit përpara se vendosim trupat e mjetit, po të shikosh në instruktazhin tim që edhe prokuroria e ka posedu, thotë, përgjësia është individuale, zjarri hapet dhe zjarri hapet me urdhër, por përgjësia e përdorimit të armës zjarrit është individuale. Gjatë kohës gjithë asaj ngjarje ka pas në radio, ka pas dhënie urdhrash, por urdhri nuk mund merret urdhër verbal, mund të ketë pas dhënie zjarr. Po se kush nuk dihet, sepse këtu ishin aty, të them, hynin shumë persona në komunikim në radio dhe nuk identifikoheshin gjatë tensionit, sepse nëse unë do të jap një urdhër, unë kam pas edhe pjesën e snajperave dhe po të jepja urdhër snajperave për të hapë zjarr, do të identifikohesha me kodin tim. Në moment që u hap dera dhe pat një dyndje të personave dhe pat një bërbëndari të armët zjarët, apo një sul me gurë nda efektivit të Gardës Republikës, një pjesë e madhe u largu nga pozicionet e tyre. Po t'i veshre, një pjesë e madhe u futë mbrapa misë Ministrisë Financave, të asaj kohë, dhe aty mund të kënë gëllë rrëth 16-17 veta. Ta shqipë se hikën ata, e është pjesa e përgjësis tyre. Pat godxha problematika edhe të grupët e FNSH-s, se grupët e FNSH-s që janë të përgatitur ditë për ditë me turmat, nuk mund, pavarësisht që kishin sulm shumë fort, nuk duhet të kinte të braktisin pozicionet. Gardë Republikës ka një shërbim analize, ka një shërbim medjash, që bën gjithë, apo filmon gjithë veprimtarinë e një operacioni. Sektori analizës Gardë Republikës, që bën analizimin e gjithë situatë dhe gjithë ngjarjes, para, gjatë dhe pas ngjarjes. Pra ka një bëhet një lloj ekspertize. Them drejt, tensioni ishte shumë i madh. Vendosja e forcave dhe mjeteve nuk ishte ashtu siç duhet, sepse normalisht njësia speciale nuk mund dali direkt në konfrontim me turmën. Nuk është misioni i si speciale që të ketë pjesë e konfrontimit, njësia speciale është përvojtë një objekt në veçantë dhe tensionet ishte ngjashme të mëdha, sepse një pjesë e forcave ikën nga vendosja dhe vetëm forcat e njësisë speciale ngelen. Dhe një pjesë atyre drejtuesve të batalioneve, apo disa ushtarëve, apo nën oficerëve të batalioneve, apo oficerëve të batalioneve që kishin një pjesë përgjësie që qëndruan në ato pozicione që siç ishte porta numër 1 që ishim ne të vendosur atko. Dhe tensioni shumë i lartë. Me rënien e forcave të policisë shtetit normalisht gjithë përballja ishte drejt forcave të gardës. Pra forcat e gardës nuk kishin ndonjë menaxhim ndaj turmave dhe kjo ishte një mision ndryshe se erdhe tjera. Pra nuk ishte një mision që ishte në rujtën një objekti apo një sulm shumë të fort që ti mund të hyje direkt misionin tuaj tonë si forca speciale.
pati një urdhër zjarr, nuk dije nga vinte, pati një kundër urdhër që i pari kundër urdhër ishte komandë si speciale, që e përsëriti disa herë që kujdesen për dorëmtarët e zjarrit, kujdesen për dorëmtarët e zjarrit, duke u bërë thirrje gjithë trupave, komandante për kac. Kështu që ne e kemi përsëritur disa herë që kujdesen për dorëmtarët e zjarrit, mos përdorni armët e zjarrit, kujdes. Pastaj situata u agravu se për dorëmtarët e zjarrit të strukturave të gardës në fakt, deri diku pat qëllim në ajër me fishek manovër. Deri aty është pjesa e ndërhyrjes perimetrit parë. Pastaj nuk e vum re më mirë se si ishin fishek manovër, fishek luftarak. Vetëm pam ato dekte penje që po binë, aty kuptum që kishte njerëz që godisin edhe me fishek luftarak. Se në vërtet fishek luftarak do të mandej si speciale, jo pjesa e erojës vendroje, pjesa e parë e brezit e rrethimit. Agim Lupo në moment që ka qelluar, ka qenë aty këtë dritë rast që kemi parë gjithë. Në të vërtet aty ishte një situatë që dikush dha një sinjal në radio, pra që duke u drejtuar komandës gardës, që u hap porta, pra porta ishte diçka e shenjtë që u hap edhe ndodhi ngjarje e jashtëzakonshme, aty ka filluar hapi zjarri, në fakt. Aty kam pa që pluma binin drejt kolonës të portës, edhe rrëkusheti plumave filloi të vinte drejt nesh. Aty kam bërtitur që kujdes mos përdorim të zjarrit, ishim gjithë maskuar, në fakt. Unë vendohen në Agim Lupos, mund ta kem parë aty për momentin, por nuk e dija që mund të ishte Agim Lupo, sepse ai ishte shef shtabi, pra ishte një epror mbi me, mbi mua, ishte drejt për drejt poshtë komandës si speciale, kështu që nuk mund ta dija se ku mund ta kishte vendodhjen. Duke që iku arma, them drejtën, sepse automatiku model 55 është një armë me të vërtetë rrezikshme, një armë që do shumë profesionalizëm ta përdorosh. Më kam pas bile dhe i komunikim me ish deputetin e saj ko ish komandë në gardës të vakë në të ko, Arbend Shukon. Kam që një nga do njërë që i kam dalë për pare dhe i kam tonë duke u dretu të lutëm komandant Largohuni. Në i moment jam këthyre brava me e kam pandër aprendin, që ka pas që komunikim godxat të rond me kundrejt ish komandit gardës, ish dhe në të ko Arbend Shukon. E kam parë edhe gjatë pjesës që u godit me gurë nga pjesa nga krau i djathit kërë ministrisë, pra pati godit e shumë madhe me gurë dhe shiko, gjatë atyre orë nuk kemi marë urë dhe direk nga Andrea Prendi. Nuk është se Andrea mund drejtoj të këne për në dhënë urë dhe direkte. Nuk mund të them që patëm dhe për drejt, patëm një, vetëm thjesht një pamje vizuale një moment me të kur pat godxat brënda dërtesës kishe godxat njërës, brënda prej metrit, por pa kalu rjetin e të telet me gjemba, aty patim i komunikim që shikohet të organizohet një sija speciale, por në tila raste ne nuk mund marim urdhër nga komandi gardës, në tila raste ne marim urdhër nga e prori jonë, sepse ndoshta nga të momente janë disa urdhër që edhe mund t'jepen, por nuk mund t'zbatohen. Sepse së mund zbatosh një urdhër verbal në qofë se mund të thot dikush me gojë, ose në qofë se nuk është i shkruar. Se mund të këtë momente që njërështë nga trysnia psikologjike mund të shmendën gjatë një operacioni dhe mund të japin urdhëra nga më të shmendurit dhe mund të bësh skandale nga më të mlajët. S'kam pas komunikim fare me këtë ministrin atë kohë. Jam gjithë nga dytë gjatë kohës që pregatit e një plan evakuimi në fakt, ku kam parë Ministrin e Brëndshëm, beton e përgjithin Policisë Shtetë dhe Komandën e Gardës, në hollin e Kryeministrisë. Pra shikoj që kishte një tension me distyre, me biseda, por nga që ne ishim gojja largë dhe ne në odha urdi që nuk do bëhet evakuimi dhe u këthim mbrapsh. A mund të thoni nëse Zoti Basha, Ministri Brëndshëm, aso kohë që ndroj gjatë gjithë orëve të protestës brënda godinës së Kryeministrisë? Po, gjatë gjithë kohës. Ka që ndroj në Taras Kryeministrisë, në hollin e Kryeministrisë, ku do, gjatë gjithë kohës aty ka qenë. Se ku ndodhen provat, unë nuk mund t'i them, sepse nuk është çështje që më takon mua jo. Çdo snajperist ka pas dhe një ndim snajperist, i cili bën evidentimin e elementit kriminal apo elementit keqëbërës që mund t'ket në një objekt apo në një rast. Në atë rast, ne kemi pas 300 snajperës, ku unë kam pas komunikim e ta, ku kemi pas një komunikim në lidhje me personin që dyshohej që kishte armë brezi, që dyshoj njerë u tha ishte qadrë, njerë ishte pistolet klok, njerë ishte këshu, njerë ishte ashtu, ku snajperisë në fakt në dhanë sinjal, që tuk e në thënë që
objektivi kaq metra, distanca kaq, veshja kaq, dallohet arma kaq e me radh, që normalisht edhe duhet të fotografu, po tash unë përdesa nuk i kam atë fotografi, nuk mund të them që jam fotografu. Dhe gjithmonë kemi thënë rrin pritje, pse? E para arsye është armët që disponojnë snajperat tan ishin armë tipit Draganov. Një armë që ta them kështu është e dëmtimit mas, nuk mund të shtish me armë Draganov në një turm. Armë që ka një precizion shumë të lartë. Armë luftarake, pra nuk është për situata të tilla. E dyta, nuk mund të shtish, po të hysh në 25 gradë të Republikës, nuk mund të shtish kur ti s'ke një agresor me armë dorë i drejtuar drejt një efektivit gaz të Republikës, apo i drejtuar drejt apo duke hapë zjarr drejt objektit apo drejt personalitetit. Kështu që janë ca kushte që duhet piqeshin që të fillojë veprimtaria e përdorimit të armëve të zjarrit. Aty thjesht duhet të kishte një do të mbaje presionin, trysninë, do të ishte i qetë që të përballojë gjithë pjesën e operacionit. Që atë planit që ne bëmë datën 20 planit datës 20 kishim informacion nga detyrimi i përgjithshëm e policisë shtetit, ku flitej që gjatë lëvizjes së kryeministrit nga kryeministria drejt banesës kemi një informacion se mund të ketë atentat. Pra ishte një informacion i tillë, por problemi ishte do të merrim masa ne, dhe ne në fakt në atë kohë morëm dy blinda të policisë shtarake që i kishim brenda kryeministrisë edhe i kishim gati për evakuimin e kryeministrit në atë kohë. Ku asnjëherë nuk u bë si evakuim, sepse dihet ai qëndroi aty dhe nuk pranoi kurrë që të kryej evakuimin nga kryeministria drejt banesës. Kështu që ne masat i kishim marrë në të vërtetë. Pat goxha tentativa për të bërë evakuimin e kryeministrit, nuk pranoi. Të them drejtën, pat 2-3 tentativa të tilla ku ai nuk pranoi që të evakuojë. Dhe komunikimi ishte që nuk dalë dhe nejte aty në zyra dhe nuk lëvizi fare. Kam dalë nga zyra, e me të thënë drejtë jam dje shumë i ofenduar edhe duke pa që ky ishte një sulm, aty kam kuptu që ishte një sulm me direktiv nga këti seksioni, nga njësi speciale, kam vajtë njësia speciale, sa që kanë arritë duke thënë shiko se një pjesë e mirë ato shatë thashtë themet që duhet hikin unë, jo nuk hiki, thash, unë do t'jem këtu. Do t'jem këtu dhe shëtë përbalëm. Jo vetëm unë, po çdo pjesëtar i njësisë që unë drejtoj, gjë do t'i trajtoj, do t'jem dhonë. Dhe kam denjë atë ditë, maj menë që kam qenë shërbim atë ditë në kryeministri, kur në orën 4 mas ditës në kanë ardhë urdhë arrestet, ku në 8 darkës në të paraqitemi në detyrimin e policisë shtetit, 4 persona të njësisë speciale. 4 persona të evidentuar me emrin grup zjarri. Kur ne si njësi nuk ishim 4, ishim 12. Ne si njësi nuk kishim vetëm njëri nën të kryeministrisë, kishim dy anë të kryeministrisë, kishim edhe pjesën e snajperave lartë. Pra, kjo ishte një paradoks, një handicap shumë i madh, ku të ndahen nga një seksion, të ndahen 4 veta, dhe thuhet, ky ishte grupi zjarrit. Kur ti nuk e pas asnjë lloj emërtese e grup zjarri, asnjëherë, as plan operacional, asnjëherë. U shpik, doli, u kriju, u montu, dhe u hap si një rrjet i jashtëzakonshëm. Pra, ka pasur ti zjarr. Pra pastaj mund thuhet zjarr mbi turmën apo zjarr në ajër. Por mund thosh që e shikoj se zjarr, po zjarr ku? Cili objektiv? Pra aty ka qenë një çorientim goxha i madh. Tash unë nuk mund ta quaj ngjarje të pasbardhë. Ne kemi dy autorë në ngjarje, kështu që gjykata e ka shpreh bardha nxehtë. Kemi dy autorë ku janë dy ish drejtues gratë Republikës, kështu që unë nuk mund ta përcaktoj që mund të ketë aktor të tjerë, sepse nuk është se kanë qenë varësit e mi, unë kam qenë varësi atyre, në vërtet. Kështu që trysnia apo urdhat apo komandimet që mund të kenë marrë ato, mund të jetë një pjesë e kësaj këtij stresi psikologjik që ata kanë pasur për të kryer këto veprime. Të paktën për mendimin tim, asnjë efektiv i gazit rubrikës nuk mund të hapi zjarr me dashje, sepse normalisht efektivët janë trajnuar dhe po të hapësh zjarr me dashje ndaj popullatës turmave apo me radhë, do të thotë bësh një masakër të jashtëzakonshme. E para, e dyta, është e përcaktuar këto dhe me ligj. Ti nuk mund të hapësh zjarr ndaj turmave. Kur një turmë nuk është agresive me armatim apo nuk ka agresivitet ndaj teje, si mund të hapësh zjarr? Kështu që unë mendoj që aty ka pasur një trysni shumë të madhe nga ato njerëz, ndaj atyre njerëzve që kanë hapë zjarr, një trysni psikologjike.
nuk e di nga se mund ta kanë marrë. Pra kjo është çështë taku atyre, por mendoj që është një pakujdesi. Mendoj që është një pakujdesi sepse po ta marrësh që qëllosh ndaj një turme me një automatik model 55 MP5 do të thotë që të bësh një masakër të gjallë ndaj atyre turmave. Tashin e aty patëm një handikap shumë të madh. Në fillim fare u akuzu gjithë hierarkia e Gardës Republikës. Procesi vazhdoi hapasave, pastaj filluan duke ardhur teknisia speciale. Në momentin që doli pjesa e shefit shtabit të njësisë speciale që ishte Agim Lupo, hetimet filluan në gjithë pjesën e forcave speciale që ishim ne. Ajo termi grup zjarri aty doli dhe aty doli filloi dhe fokusimi, pra kjo ishte një për mendim tim ka qenë një aktrim me dashje, sepse nuk mund bëjmë mund emërtojmë një seksion apo një grup të njësisë speciale grup zjarri dhe aty filloi dhe përqendrimi i gjithë fokusi i hetimeve. Në vërtet u bën hetime shumë të mëdha, u morën armatimet, u bën hetimet, u pan pjesa e instruktazheve, u pa pjesa e planizimit, planifikimit, gjithë forcat e mjeteve dhe them drejtën unë e kam deklaruar në prokurori, nëse një efektiv i imi do të ketë kryer një vepër penale apo do të ketë hap zjarr ndaj protestuese, do të jem bashkëfajtor me të. Pra këtë e kam shprehë atje. Edhe në deponim që kam bërë në prokurorinë e Tiranës në atë kohë. U bën hetime, doli që asnjë nga efektivi seksionit 4, se kështu kemi qenë quajtur ne, jo grup zjarri, nuk kishte kryer asnjë vepër penale. Kjo ishte dëshmia, ndërkohë do shkojmë në publicitet, kthehemi pas pak.